Bashkimi Evropian ka deklaruar në një përgjigje për Radio Evropa e Lirë të njëjtën se mbajtja e raporteve normale me Rusinë në kohën e agresionit kundër Ukrainës nuk është në përputhje me vlerat evropiane dhe procesin e antarësimit të Serbisë, pas vizitës së zëvendës kryeministrit serb të sankcionuar nga administrata amerikane Aleksandar Vulin në Moskë. BE-ja ka qenë qartë me partnerët tanë. Raportet me Rusinë nuk mund të jenë normale pas luftës së paprovokuar dhe të pajustifikuar të Rusisë kundër Ukrainës, ka theksuar BE-ja në përgjigje, duke shtuar ndër të tjera se duam që të gjitha shtetet kandidate të konsiderojnë si partner të besueshëm evropian me parimet e përbashkëta vlera, siguri dhe prosperitet. Që nga pushtimi i plotë i Ukrainës në vitin 2022, shteti serb ka vazhduar të frustrojë kryeqytetet evropiane dhe veçanërisht Shtetet Bashkuara të Amerikës, duke refuzuar të bashkohet sanksioneve perëndimore kundër presidentit rus Vladimir Putin. Përkundërse zyrtarisht mbështet integritetin territorial të Ukrainës dhe synon të antarësohet në BE. Aleanca midis Serbisë dhe Rusisë është themeluar mbi një ndjenjë të thellë pakënaqësie ndaj NATO-s për mbështetjen dhe krimin e shtetit të pavarur të Kosovës. Rusia dhe Kina janë dy fuqitë vetme që përsërisin rregullisht gatishmërinë për t'i ofruar Serbisë garanci se Kosova nuk do të fitojë njohje të plotë ndërkombëtare dhe ulse në kombet e bashkuara.